pelenat, të cilat duhet t'i androjmë, po për këto, kemi ndonjë rregull apo thjesht e kontrollojmë bebin nëse ka defekuar apo e ka mbushur pelenën dhe atëherë bëjmë ndrimin. Ka një orar të caktuar? Jo, nuk ka orar, sepse varet se sa urinon fëmia dhe sa e mbush pelenën, është në varësi të kontrollit që nëna i bën. Disa ndrime në ditë, 4 deri mbase 6 ndrime në varësi të sasisë urinës që bebi sa më shumë të pije, që më shumë do urinoj dhe nëna e prek pelenën e lagur në atë moment, pra, është mirë ato ndrohet. Apo përmes erës e përcaktojmë. Të dyja së bashku.